që po e lënë. Veç mi hapi durt para kerrit edhe më dorë përpara. Edhe më bërtiti që rri qëto, mos lëviz, tha, po dhjera Mariana. Shë zotni, merrne gjakin, bane testin, nuk jam i Marianës. Thash më ka ndodhë një tragjedi, më ka vyt ngatë edhe më ka mshu. Bam, shu plak. Do me thonë pe gjysë metre distancë. Tha, ketë myti, tha, me bo me qëtin të orë. Tri herë më ka godit, shuplak. Po një herë më ka godit që atë kërë më ka diktu që e këmë në gjizu, dytën herë për më ja dhënë kodin e telefonit. Edhe unë e mora frikë. Edhe ja dhash kodin e telefonit, edhe kanë hi këtë senet mi kanë fshi, në gjizimet e ke.